dhe Adheu i japin fund beqaris, ish konkurentët në lëm pa fjal. Sara dhe Adheu po kujdesen vazhdimisht të na befasojnë. Vetëm pak orë pasi, ata publikuan detajet se... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Po, na mashtrojnë me ndarjen pasi vazhdojnë të jenë së bashku dhe të lumtur, Sara u kujdes për një tjetër befasi. Ish konkurentja në një postim të fshirë me njëherë, por që ne e kemi arritur ta kemi, është vetëm një shaka. Njerëzit nuk janë të vëmendshëm nga alarmet e reme. Kjo përgjigje erdhi pasi u pyet për lajmet dhe fotografit në krah të një tjetër mashkulli. Vetëm pak orë më pas, Sara na lë pa fjalë. Bukuroshja ka publikuar një unazë dhe ka shkruar, yes or no, duke bërë lëmsh se çfarë po ndodh me çiftin. A i ka propozuar vërtet Adheu, apo kjo është një tjetër lojë? Mbetet që ta shohim në vazhdim çdo të ndodh mes Adheut dhe Sarës.